Në rastin me 5 drunjët të hoteli Bristol, njëhet qatë koncepti i veprimit të Branko Cvrenkovskit, i cili me dhunë dhe manipulime ka tentuar të hyjë në parlamentin me 24 dhjetor. Ka reaguar në këtë mënyrë VMRO DPMN lidhur me masakrën ekologjike në komunën qendër. Po shihet se kush është shef në LSDM, pas zgjedhjes së kryesisë së re. Qytetarët duhet të ndinë se ata njerëz të cilët umblodhën tek Bristol, 90% e tyre janë aktivistë të Branko Cvrenkovskit. Për ta nuk është me rëndësi se gjatë gjithë këti mandati kjo qeveri ka zgjeruar bulevarde, ndoshta ka prerë 5 drunjë ose më pak, por vetëm në shku ka mbjell 50.000 drunjë, nësa në mbarë Macedonin 38 milion drunjë, nësa në muaj nëntor planifikon të mbjell edhe 5-6 milion drunjë, thuhet në komunikatën e VMRO të PMN-s. Kjo parti madje thekson se për LSDM nuk është me rëndësi edhe ajo që për Qiranë e KRD-s shteti për 120 vjet paguan shumë më shumë se sa të ndërtoj objekt shtetëror për të njëjtat.